A flin të vdekurit në varezat e tyre. A i shohen me leket shpirtrat e besimtarve që i dërëzojnë Allahut. A i ndjen dhimbjen e vdekjes dëshmorët. Si do të vdes iblisi dhe kush ja merr shpirtin atij? Assalamu alaikum. Aleikum salam wa rahmatullah. A i shohen me leket shpirtrat e besimtarve që i dërëzojnë Allahut. Po, ata i shohen dhe i dërzgojnë, ose i dërzgojnë drejt për zdrejtë Allahu Gjeleshanhu, duke bë istikfar për shpirtrat e besimtarve të mirë. A e ndjenë dhimbjen e vdekjes dëshmorët? Dëshmorët nuk e ndjenë dhimbjen e vdekjes në atë që thot pejgamberi Allahut do të ndjenë vetëm sa kur një pickim e mushkonjës. Cilën pyetje do t'ja parashtroj Allahu shahidit edhe atë 3 herë? Do t'i thot, robi im, kërko se të jap. Lutu se të jap. Kërko se të jap. Çka do të kërkoj dëshmori nga Zoti? Do të kërkoj dhe do të thot, o Zoti im, ma e kthe edhe njëherë shpirtin që të vdes edhe njëherë shahid për ty. Sipas hadithit të pejgamberit alayhis salam, dëshmori ka 6 specifika. Cilat janë ata? Në momentin që i pikon gjaku i pari, falen të gjitha gjunahat. Shehidi dhe dëshmori nuk ka azap dhe dënim në varë. Ati do t'i garantohet hyrja në gjennet. Ati i ofrohet hilatul iman, zbukurimi imanit që me të do të futet për në gjennet. Ai i ka bukurit dhe hyrrit të gjennetit dhe do të bëj dëshmi për 70 të familjes e ti për t'i futur në gjennet. Si do të vdes iblisi dhe kush ja merr shpirtin atij? Iblisit ja merr shpirtin meleku i vdekjes, të cilit Allahu Xhaleshanu do t'i thotë godite atë me goditje dhe merrja shpirtin si dënim për të gjithë ata të cilët i ka manipuluar dhe i ka mashtruar deri më tani. Dhe me goditjen e parë do t'i dalë shpirti. Sa gjatë do të qëndrojë iblisi i vdekur? 40 vite. Ai do të jetë nga të fundit i cili vdes dhe nga të parët i cili do të ringjallet. Kush është dëshmorja e parë në Islam? Dëshmorja e parë në Islam është Sumeja bint Khayat, është nëna e Jasirit radiallahu anhu. Ku ishte vendi kur zbriti Hazreti Hawa nga xheneti? Ishte në një vend në afërsi të Beitullahut të qapës së sodit, që më vonë këtë vend e titulluan Gjedda ose Gjidda, që ka për qëllim vendi i gjyshës tonë gjithësisht prej ardhjes parë. A ka ndonjë gur që nëse shikon, atë është i badet? Është guri i murnëve të qabës dhe gurizi, në qofse në të shikosh, të është mjaft i badet. Kush nga kafshët ka menstruacione, si kur që kanë gratë? Është hiena, është lakuriqi i natës dhe lepuri. Cilit për nga merë Allahu ja refuzoj kërkesin? Musaut, a.s. përderisa i kërkoj prej Allahu që ta shoh, kurse Allahu tha nuk do të mundesh të më shohësh. A ka ndo një grua që Allahu i shpalja asaj shpalje? Po, ishte shpaljen të nana e Musahut, alayhi salam. Cili sahabi e bëri tawafin duke notuar? A ishte Abdullah ibn Zubejri, radiallahu anhu, i cili në rast që pat vërshime në qabe, ju kujtua që të bëj një tawaf me not. Sa Ramazane agjeroj Muhammedi, alayhi salam? 9 Ramazane. Cili profesione kanë ushtruar të gjithë profetet? Të gjithë ata kanë qenë bari të deleve. A flet të vdekurit në varezat e tyre? Po, ata, sidomos kur flasim për besimtarët, ata do të jenë në gjumë. E thet pejgamberi Allahut përderisa kalojnë të afërmit e tyre të cilët ju japin selam dhe Allahu ju mëson që atyre ta dëgjojnë selamin e të afërmit të tyre. Ju faleminderit, asalamu alaykum. Ju faleminderit edhe ju, alaykum assalam wa rahmatullah.